Dynzanës të vitit të parë të gjimnazit Partizani në Tiran, janë përleshur me njëri tjetrin, dhe në grindje e sipër, njëri prej tyre është goditur me thikë në kofsh. 16-vjeçari Feridon P është dërguar në spitalin e traumës, ku pas ndihmës së parë mjekësore, rezulton të jetë plotësisht jashtë rrezikut për jetën. Me të marrë sinjalizimin përkatës, patrullat e para të policisë kanë shkuar më një herë për të ndaluar jetën e gjakut të plagosurit, i cili kishte dëmtuar arterin femorale në kofsh dhe rrezikonte seriozisht jetën. Shoku i tij i klasës, 16-vjeçari Dinis P, autori i kësaj ngjarje, duke përfituar dhe nga rrëmuja e shkaktuar, ka mundur të largohet. Ka qenë një sherr i cili ka përfshirë disa gjimnazistë, të cilët dyshohet prej kohësh kishin debate ndërmjet tyre. Sipas policisë, nga veprimet paraprake e tymore, rezulton se dy adoleshentët janë konfliktuar për shkak të ngacmimit të një shoqeje të tyre të klasës. Ata janë grindur me fjalë dhe më pas janë rrahur me njëri tjetrin. Policia ka shpallur në kërkim autorin dhe po negocion me familjarët për vendorëzimin e tij, ndërsa ende është e paqartë se ku e ka gjetur thikën autori dhe se si ka mundur ta fusë atë deri në klasë.